Për ndërte festave të fund vitit, tu ne organizatë një Kombeve të Bashkura, eshte duke u organizuar saloni i çokoladës, një eveniment festiv i cili organizohet nga ambasadorja e Madagaskarit dhe gazetarja korespondentja nacionale e Libanonit, Samar Nader. Ambasadore, flamuri i Kosovës, ambelsinat e Kosovës, në organizatën e Kombeve të Bashkume. Jam e lumtur që Kosova është këtu, së bashku me të gjitha shtetet tjera dhe ka mundësi që të prezenton prodhimin e saj, që ka mundësi që të jetë në Kombet e Bashkuara, fal angazhimit edhe miqësis në mes të grave të shteteve arabe dhe të shteteve afrikane. Mendoj që është një rast i mirë ku çokolata në fakt i bashkon njerëzit dhe tregon që Kosova është një vend i cili mund të njihet edhe për gjëra të mira, për prodhim, për bashkëpunim e të tjera. Prandaj mendoj që është një mesazh shumë i mirë të jemi sot këtu bashkë. Ju keni sjell prodhimet e Kosovës këtu? Po. Po, është kompania Camila, e cila prodhon çokolada, është kompani prej Prizrenit, e cila na i ka sjell çokolada dhe na ka mundësu që përmes këtyre çokoladave të Prizrenit të Kosovës të prezentojmë shtetin ton në New York. Është një bombonjer prej Prizrenit me motivet e Prizrenit dhe me çokolada të ndryshme që tregojnë që Kosova dal nga dal po e merë vetën, po ka prodhem, ka nisë zhvillimi ekonomik dhe mendoj që kjo është mirë që po tregohet edhe në New York në selina e Kombeve të Bashkuara. Pra me ambelsinat e Kosovës, me çokoladat e Kosovës, në organizatën e Kombeve të Bashkuara, Kosova feston festat e fund vitit.